اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وله الثناء الحسن. وأشهد أن نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد رسول الله، إمام المرسلين وخاتم النبيين وصفوة خلق الله أجمعين. نشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق الجهاد حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته والداعين بدعوته والعاملين بسنته بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Gjithë falëndërimet dhe lavdërimet i takojnë Allahut Xhalla Xhelaluhu, vetëm atë e falëndërojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë, kurse salavatet dhe selamet nga thellësia e zemrës tonë i dërgojmë të dashmurit tonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë ata të cilët pasojnë rrugën e tyre me të mirë deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër, fillimisht falenderojmë Allahun Xhella Xhelaluhu që sërish na ka takuar sonte këtu në xhamin ton me këtë xhamatin ton, që lutim Allahun Xhella Xhelaluhu, Allahu Dhul Xhelal të ju shpërblen me të mirat e tij për mundin dhe kohën që keni ndarë e që keni ardhur sonte në këtë mezhlis dhe në këtë tubim, duke shpresuar që të arrijm diçka nga dobijat me të cilën do të fillojmë në leximin dhe shpjegimin e librit, siç lajmëruam në dersin e kaluar, që inshallah me lejnë Allahut Xhela Xhelaluhu, son të futemi në fillimin e leximit të librit edhe shpjegimit të ti, libri Shenjtëria e Dietarëve, apo një ashtu dhe emrin tjetër, Njoftimi dhe lajmërimi mbi shenjtërinë e njerëzve të dijes dhe të muslimanëve të islamit. Padyshim se o vëllezër, çdo autor i cili shkruan libra dhe ai fillon librin e tij, ai e fillon me një parathënie të tij. Dhe se kjo është si zakon i çdo autori që ai të shpjegon ato çështjet më të rëndësishme, se çka e ka shti dhe çka ja ka bërë ati si obligim, ndoshta që ai të shkruan në atë temë, me atë titull apo në atë libër. Dhe se na folëm dhe të reguam se autori në këtë libër, Hoxha i nderuar, ai ka cekur pra këtë titull e cila është shumë me rëndësi, dhe se ai pra kështu fillon në parathënjen e ti, duke filluar, duke thonë Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi këthiran, kema en'ama alejna këthira. Duke thonë, duke shprehur falenderimin dhe Allahut Xhella Xhelaluhu, edhe duke thonë kështu, falenderimin i takojnë Allahut Xhella Xhelaluhu të shumta, ashtu si që ajin neve, na ka bekuar me begati të mëdhaja dhe të shumta. Dhe se pa dyshim, se çdo fillim i të folurit, apo të shkruarit, të çdo hoxh, të çdo dietar, edhe të çdo ligjerues, e gjeni se e fillon fjalimin e ti duke falenderuar Allahun Xhela Xhelaluhu. Dhe se kjo është vlezër si një sunnet i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në një hadith të cilin e transmeton Ebu Davudi, Ibn Hajjeri rahimullah e ban hadithin Hasan, në të cilin tha pejgamberi s.a.s. nga Burej radhiyallahu, i cili tha se kullu kelamin la ju bëda u fihi bilhamdulillah, apo bilhamdulillah, gjdo fjal
e cila fillon, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe nuk ka në to falënderim të Allahut xhella xhelaluhu, fa huwa ajdham, ai është i ndërprerë dhe i kputur nga bekimi dhe bereqeti i Allahut xhella xhelaluhu. Pra është kështu si zakon që ligjëruesi apo çdo kush i cili fol që fillon ligjërimin e tij, që ai ta fillon apo shkrimin e tij dhe e gjej ndoshta në shumë libra që me to fillohet dhe kështu fillohet që të shkruhet apo të ligjërohet duke e falënderuar Allahun xhella xhelaluhu. Por hoxha këtu o vëllezër e fillon kështu me një falënderim shumë interesant. Tha falënderimi i takon Allahut xhella xhelaluhu shumë ashtu siç ai neve na ka bekuar me bekime të mëdhaja shumë. Dhe se kjo është e vërtet, se Allahu xhella xhelaluhu me të vërtet na ka bekuar dhe na ka dhuruar begati të mëdhaja aq të shumta sa që na as nuk mundim që të i numrojmë ato. Edhe pse ndoshta jemi mëkatar. Allahu xhella xhelaluhu na dhuron mirësi, Allahu xhella xhelaluhu na dhuron begati dhe na ka mbuluar me bekime të mëdhaja, edhe pse na ndoshta jemi duke vazhduar në gjunohe dhe në mëkate. E Allahu xhella xhelaluhu është aq i butë dhe aq i urtë. Allahu xhella xhelaluhu tha në Kur'an sikur të na kishte marrur neve në llogari sipas atyre të cilët na e fitojmë me dorët tona, do të shkatërronin edhe nuk do të linte asnjë gjallësi në sipërfaqen e tokës. Tha Allahu xhella xhelaluhu wa law yu'akhidhu Allahu an-nase bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dab. Sikur t'ju kishte marrur Allahu xhella xhelaluhu njerëzit në llogari sipas asaj që ata e veprojnë me dorët e tyre, tha Allahu xhella xhelaluhu nuk do të linte gjallësi në sipërfaqen e tokës. Mir po, tha Allahu xhella xhelaluhu alakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma. Allahu xhella xhelaluhu i vonon deri me një afat të caktuar. E kur vjen afati i caktuar Allahu xhella xhelalu, ajo nuk shtyhet as para e as mbas. Por me këtë kuptojmë se na duhet që ta falenderojmë Allahun xhella xhelaluhu për çdo mirësi që Allahu xhella xhelaluhu na ka dhuruar. Edhe se na nuk e dim dhe nuk dim as ti njehim mirësitë të cilat Allahu xhella xhelaluhu na i ka dhuruar. Prej mirësive më të rëndësishme që Allahu xhella xhelaluhu vëllezër na ka dhëruar është që na ka dhënë shqisa që na të ndëgjojmë, shqisa të shiqimit që na të shiqojmë, shqisa të gjymtyrve të trupit që ti me trupin tënd me ato gjymtyr qohesh dhe vjen dhe prezenton në ders dhe në xhami. E kitë mirësi ndoshta dikuj Allahu xhella xhelaluhu nuk ja ka dhëruar. Ndoshta dikush është i provuar për kësaj mirësie, e ty Allahu xhella xhelaluhu të ka nderuar edhe kitë mirësi ta ka dhuruar, e kjo don falënderim të veçantë shumë ndaj Allahut xhella xhelaluhu, ashtu sikur që ai na ka bekuar dhe na ka begatuar me begati të mëdhaja shumë. Dhe kështu pastaj normal, duke dërguar salavat mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe duke bërë dua për gjithë ata të cilët e ndjekin dhe e pasojnë rrugën e hakut dhe të vërtetën, të cilën ka porositur Allahu edhe i dërguari i tij, për gjithë ata të cilët e pasojnë këtë rrugë, Allahu xhella xhelaluhu tha të i udhuron atyre mirësi dhe Allahu xhella xhelaluhu të i mbron ata duke dërguar salavat mbi pejgamberin sallallahu alajhi wasallam dhe mbi gjithë ata të cilët do të ecin kësaj rruge deri në ditën e gjykimit. Pastaj hoxha o vëllezër, këtu kam dëshirë që të kushtojmë vëmendje shumë. Është shumë interesant se në shumë libra të tjera e gjenë se kur fillon parathënje e tregon shkakun e shkrimit, çka e ka shtyrë hoxhën ose atë autor që ai të shkruan në atë libër, dhe pastaj i cek disa kapituj se si vazhdon. Por ajo e cila është shumë e rëndësishme këtu, që e ka bërë hoxhën që shkruan në këtë libër me këtë tematikë thujse është shumë e rëndësishme, ajo e cila është pra e cila e rrethakon këtë libër mas shumëti, nderi ndershmëria, rujtja e ndershmërisë së muslimonit. Shëntria e muslimonit. Çfarë shëntrie ka një musliman? Rujtja e nderit të tij e kështu me radh, ajo e cila është dhe më e rëndësishme, hoxha filloi kështu direkt. Fa amma ba'd fantilaqan min qawli llahi tabaraka wa ta'ala fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum.
e fillon e starton shkrimin e tij të kësaj libre, Hoxha i nderuar me këtë fjalë duke thonë: Na fillojmë dhe startojmë duke startuar nga fjala e Allahut xhelel xhelaluhu, fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum. Keni frikë Allahun xhelel xhelaluhu dhe rregulloni marrëdhëniet e juaja midis jush. Allahu xhelel xhelaluhu e thot këtë ajet dhe ky hoxh e nxjerr këtë ajet nga ajeti i parë i suratul Anfal. Që Allahu xhelel xhelaluhu vëllezër këtu na porosi që të kemi frikë Allahun xhelel xhelaluhu dhe çështja më me rëndësi dhe më e veçantë që është te muslimanët është përmirësimi i unitetit të tyre. Cilat bën që të humb era, të humb vlera, grindja dhe mos marrveshja në mes veti. Për arsye se ka aq shumë rëndësi çështja e përmirësimit të raportit në mes veti, në mes nesh, unitetin mes muslimanët, pra të fillon hoxha kështu me këtë ajet. Fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum. Keni frikë Allahun xhelel xhelalu dhe rregulloni marrëdhëniet e juaja midis jush. Po është më interesant. Këtë ajet, kjo është një pjesë e shkëputur nga ajeti Allahu xhelel xhelaluhu, ajeti i parë të suratul Anfal. Tash lind pyetja, se cili musliman më thon, si fillon ky ajet, edhe pse të vjen kjo fjalë e këtij ajeti në ajetin në suratul Anfal? Subhanallahu, është interesant se Allahu xhelel xhelaluhu këtë porosi e bjen duke ju drejtuar besimtarëve mu në fillimin e ajetit të suratul Anfal që ka të bëjnë me plaçkat e luftës. Çfarë lidhje ka kjo fjalë me plaçkat e luftës që u cek në fillim? Allahu xhelel xhelaluhu e fillon suratul Anfal kështu: Kush dëshironi pastaj mundeni që ta lexoni atë. Ajeti i parë duke filluar kështu, suratul Anfal është sure medenie, tha Allahu xhelel xhelaluhu bismillahir rahmanir rahim. Yes'alunaka 'anil anfal. Qulil anfalu lillahi war rasul. Fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum wa ati'ullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Kjo është ajeti i parë. Allahu xhelel xhelaluhu tha duke ju drejtuar pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, fillim të pyesin ty për plaçkat e luftës. Thuaja Muhammed sallallahu alajhi wasallam, plaçkat e luftës nuk i përkasin përveç Allahut xhelel xhelaluhu dhe të dërguarit të tij. Pastaj tha: Keni frikë Allahun xhelel xhelaluhu dhe përmirësoni unitetin e juaj. Rregulloni marrëdhëniet midis jush. Edhe respektoni Allahun dhe të dërguarin e tij nëse jeni besimtar të vërtetë. E Allahu xhelel xhelaluhu cekiu pastaj më një herë ajeti i dytë, kush janë besimtarët e vërtetë? Njeriu pyet: Nëse jeni besimtar të vërtetë, kush janë, si janë? Tha: Besimtarët e vërtetë janë kështu, tha Allahu xhelel xhelaluhu. Innamal mu'minun alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Besimtarët e vërtetë janë ata të cilët kur përmendet Allahu xhelel xhelaluhu, ju rënqethen zemrat. Ajet Allahut, fjalët Allahu xhelel xhelaluhu, besimtarve ju rënqethet zemra. Ajo lexon ajetin, e ndëgjon ajetin, ndoshta në mezhlis, ndoshta në tubim, ndoshta në ders ose kështu me në këshilla, as pak se merr parasysh se është fjalë Allahu xhelel xhelaluhu. E këtë do të më ia bë pyetjen vetvetit ton. Në cilën gradje? Nëse jeni besimtarë të vërtetë, tha Allahu xhelel xhelaluhu, besimtarët e vërtetë janë ata të cilët kur ju përmendet Allahu xhelel xhelaluhu, rënqethen zemrat e tyre. Por nëse ju recitohen ajetet e Allahut, wa idha tuliyat alehim ayatuhu zadatuhum imana. E nëse ju recitohen ajetet e Allahut, ju shtojnë edhe më shumë iman dhe besim në Allahun xhelel xhelaluhu. Ajo nëse ju recitohen për fat keq, te natyrë gjendja, recitohen ajetet e Allahu xhelel xhelaluhu, zemrat nuk na i prek o vëllezër. Sa ma shpejt nëse jemi në xhami, sa ma shpejt me e kry namazin. Shumë gjatë. Pa fjalbet Allahu xhelel xhelaluhu recitan,
ti e duke lexu fjalët e Allahut xhelel xhelaluhu. Sonrim sa më shpejt, me shku dikun sa më shpejt me fal namazin. Qohësh prej shtëpie, pregaditesh për me ardhë, me fal për shembull namazin e sabat, edhe ka prak një far mundi ajo, të qohësh, të pregaditesh, të vishesh, tash edhe ftoft i fillon, kur të vjen në xhami, sa më shpejt ka qef t'ik në pijamie. Ama fjalët e Allahut xhelel xhelaluhu që i reciton, nuk shkon me niyet xhami, apo të prezentojsh dikundin ndë një ders që ti të ndigjesh fjalët e Allahut të të prekin zemrën, edhe kur të të recitojnë fjalët e Allahut, të të rritet imani dhe besimi sa më shumë. A del dikush prej me xhlisit ton, prej tubimit, apo prej xhamis, apo prej desit, dhe pastaj të pyt, të fund dhe të thot, kuj prej jush këto fjali shtuan besim edhe iman? O vla i mirë, a na shtoj besim që kjo ders, apo së na shtoj besim? A ndim diçka ndë një qëtësi në zemrën tonë, apo nuk ndihtëm qëtësim? Për atë Allahu xhelel xhelaluhu thak, wa idha tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imanan. Kur ju lecitohen ajetet Allahu xhelel xhelaluhu, ju shtohet edhe më shumë besimi. Pra një herë Uthmani radhiyallahu anhu tha, nëse i kini zemrat e përmirësuara, tha nuk do të kishin ngjime fjalën e Allahu xhelel xhelaluhu duke ja u recituar atyre. Vetëm me meditu, vetëm me u interesu në këshillat e Allahut, edhe pse gjuhën nuk e kupton, do ta prek zemrën fjalë Allahut xhelel xhelaluhu në namaz, nëse ti me përkushtim e përcjell ato. Kushdo që të jetë lexuesi, nuk është interesant. Normal melodia, zëri i bukur ka ndikim. Mirë po, nëse e përcjell fjalën e Allahut xhelel xhelaluhu që recitohet mirë, me përkushtim, nga hoxha, nga imam e kështu me radh, do ta gjesh atë kënaqësi ti në veten tënde. Me të vërtet, dhe do të përmalohesh pastaj për namaz që të falesh me gjemat edhe dhe të ndëgjësh fjallën e Allahu Gjellë Gjellë sa më shumë. Se gjatë librit Allahu Gjellë Gjellë has në ajete të cilët me të vërtet të rënqethin zemrën. Dhe me të vërtet qëtin me mendu edhe pastaj me hulumtu e me shku pastaj të shpi edhe me kërku se qka da është i me thonë këto ajete. Pse të vinë këto ajete e kështu më rovë? Për shemë dhe se recitonë, në surën Enfal, ti vetë ke me dasht me shku dhe me hulumtu rreth kësaj sure me pas pse këto ajete, pse kjo ndërlidhje. Nëse se ke kuptu, pastaj shkon e pyet hoxhën, pse e ka lidhur Allahu xhelel xhelaluhu kështu. Nëse na interesohemi, atëherë e shohmi dhe e vërejmë vëllezër se me të vërtetë do të ket një përmirësim në zemrat tona. Për atë Allahu xhelel xhelaluhu pastaj vazhdoi dhe tregoi cilësitë derisa tha në fund ulaika humul mu'minun haqqo. Këto janë ata të tillë të cilët janë besimtarët e vërtetë. Po mirë, çështjen këtu çka e lidhi o vëllezër këtë sure për mirësimin dhe rregullimin e marrëdhënieve midis jush në këtë ajetin e plaçkave të luftës. Që të jeni nëse jeni besimtar, këtë çështje duhet ta keni parasysh shumë. A thuese çka? Pse të jetë kjo porosi me çështjen e plaçkave të luftës? Dhe se kjo normal që ka zbritur ku? Ka zbritur si shkak i këtij ajeti apo i surës Enfal te ato të cilët ishin pronarët e Bedrit, siç transmeton Imam Ahmedi nga Ubadet ibn Samit radhiyallahu anhu, i cili tha një herë kur është pyetur ai për plaçkat e luftës, apo me një transmetim tjetër nga Abi Umamet el-Bahili radhiyallahu anhu, i cili tha e kanë pyetur Ubadet ibn Samit radhiyallahu anhu, i cili tha për çështjet e plaçkave të luftës, për Enfal, tha fina ma'ashir ashabi Bedrin nazalat. Tha ky ajet ka zbritur për na pronarët e Bedrit, të cilët kemi marrë pjesë në luftën e Bedrit. Ju keni dëgjuar shumë luftën e Bedrit, tamam? Po qëllimi këtu është se në luftën e Bedrit, atë frigën të cilën e patën shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam për të fituar dhe për të triumfuar në atë luftë, Allahu xhelel xhelaluhu ja u mundësoi që ata të triumfojnë dhe të fitojnë. Mirë, po kur fituan, ju dhuroi Allahu xhelel xhelaluhu ganimet shumë dhe plaçka të luftës, të cilat ata i mblodhën. Edhe pastaj i tha Ubadet ibn Samit radhiyallahu anhu, ishte çështja në mesin e muslimanëve. Mirë, po kanë shumë transmetime që ndodhi pak si grindjen mes veti kush çka do të merr. Dhe tha na pastaj u sollëm keq në çështjen e ndarjes. Edhe na hoqi Allahu xhelel xhelaluhu tha çështjen e ndarjes së plaçkës luftës
dhe tha e mbështeti te pejgamberi sa selam për ta ndarë me drejtësi ashtu sipas urdhnit shariatik të Allahut xhela xhelalu. E porat si filloi surja, tha të pyesin ty për plaçkat e luftës. Thuaj ku i takojnë ato? Tha kulil anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum. Ato i takojnë përkasin Allahut dhe të dërguarit të tij. Siç transmeton Imam Muslimi dhe Tirmidhiu janë ashtu nga Mus'ab ibn Sa'd. Ai tha se baba im, baba i tij Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Tha në këtë luftë, pasi që Allahu xhelaluhu ja mundsoi këtë që të fitojnë, mirë po tha pat has në një shpatë të një mushriku të cilën ai kishte mbytur dhe si plaçkë luftës i pëlqej shumë se ky e kishte mahak ta merr shpatën. Edhe e merr shpatën dhe shkon thatë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam dhe thotë ja rasulullah, Allahu na ka mundësuar që na triumfojmë. Edhe na ta kënaqim zemrën me fitimin këtu që i mundëm mushrikët në luftën e Bedrit, lufta e parë. Normal që i ka qenë një gëzim i madh pas gjithë atij triumfimi dhe frika e madhe që ishte, Allahu dhul xhelali ngriti dhe nuk arrihet vlera e pronarëve të Bedrit asnjëherë. E këtë vlerë o vëllezër, ky kurar të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam tha këtë shpatën, tha që e morë, ja rasulullah, kam dëshirë ta kijem, tjetë e imja, a mund ta marë për mu, ta përdori, ta shfrytëzoj. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, siç e transmetimi i Tirmidhiut, tha hadha lejse li wala lek, tha s'është as për mu, as për ty kjo, do t'i grumbullojmë atje dhe pastaj do t'i ndajmë, do t'a shikojmë se si i bjen kjo, deri sa tha pastaj, kur zbriti ajeti Allahu xhelle xhelaluhu, i suratul Anfal që i takon Allahu dhe të dërguarit e tij, por në ndarjen që e ndan pejgamberi sa me drejtësi tha e thiri dhe i tha ty pra ja tash të takon shpatën me të cilën e ke marrë. E gjithë kjo vëllezër bjen pra disa polemika të cilët ndodhen në çështjen e ganimetit dhe të plaçkave të luftës. E kjo polemika vjen si porosi nga ana Allahu xhelle xhelaluhu dhe këtu tash e kuptojmë se shkaku i ardhjes së kësaj fjale të Allahu xhelle xhelaluhu qina porosi të vëllezër për rregullimin e marrëdhënieve midis nesh ishte që mos të ndodh diçka që të ta prish mbrendsinë dhe unitetin e muslimanëve. E cila ishte shkaku? Shkaku janë ganimetet, shkaku janë plaçkat e luftës. Për pasuri, për pozitë, për epsh, shumica e rasteve që ndodhë që të prishet një unitet, të prishet një marrëdhënie midis muslimanëve, i është ky shkaku më kryesor, shkaku i pasurisë, shkaku i arritjes diçka pa lodhje. Se normal që arritje e pasurisë do në lodhje shumë, mirë po këtu është vështirësia e madhe, por kërë arrihet plaçkat e luftës, në këtë pikë, tha Allahu xhelle xhelaluhu, para se ju të dilni në frontin e armikut e të korni sukses, duhet ta keni këtë kujdes. Përmirsonja gjendjen e juaj, përmirsonja unitetin e juaj, e rregulloni marrëdhëniet e juaja midis jush. Se me rregullimin e marrëdhënieve tuaja e keni thyer komplet atë shpresën e armikut që dëshiron që t'ju përçon e pastaj t'ju sundon. Me këtë Allahu xhelle xhelaluhu na tregon, me këtë porosi na tregon o vëllezër që është me të vërtetë shumë e rëndësishme. Dhe më prat hoxha tha duke filluar pite ky ajeti këtu, pite kjo fjalë e cila është shumë e rëndësishme për mirësimi i raportit midis nesh, që Allahu xhelle xhelaluhu e ban këtë porosi. Pse? Se është ajo valvula e sigurisë së muslimanëve, që i siguron përderisa ka marrëveshje dhe përderisa ka bashkim, muslimanët do të triumfojnë dhe janë të fortë dhe do të kenë ndihmë. E atëherë kur të prishen, kur të shkatërrohen dhe kur të prishet uniteti i tyre, kur të acarohen marrëveshjet e tyre mes veti, ta dish se del era dhe pastaj humb. Dhe më përat Allahu xhelle xhelaluhu o vëllezër na ka porositur në Kur'an një ashtu dhe tha: "Wa atiu Allahan", një të sure. "Wa atiu Allaha wa rasulahu" wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhab rihukum. Tha Allahu xhelle xhelaluhu, dhe respektoni Allahun dhe dërguarin e tij. Mos u përçani
Mos u prishni me zveti e t'ju del era e burnis. T'ju del era juaj. E t'humbni pastaj, t'jet shkak ajo, shkakja e prishjes dhe dështimit juaj. Dhe me të vërtet, tha Katede Rahimullah, mos u përçoni, mos u prishni me zveti, se pastaj ju kap frikan me zveti, dhe humbni ndihmën. Allahu Xhele Xhelaluhu pra, këtu na porosit me këtë këshill, e cila është shumë e rëndësishme o vëllezër, dhe kjo ka një çështje të veçantë që në mesin ton në këtë kohë shumë na ka kapur përçarja dhe prishja në me zveti. A kurse kjo është më e vështira, kurse kjo është më e keqja, e cila ndodhë në mesin tonë, nuk e gjenë dy musliman bashkë, që dëduhen për Allahun Xhele Xhelaluhu, edhe t'ja donë interesin e njëni tjetrit. Po nëse ka interes, e donë, s'ka interes, me njëherë shikon se si t'ja rotullon, edhe ato t'arzon, edhe t'a hum nga pozita e ti. E kjo është shumë rrezikshme. Pse? Për arsye se e bon që shpresa më e madhe e cila është armiqve të islamit e kanë që këtë qëllim. Me të prishën me zveti. Nëse të ka prishën me zveti, a i pas taj të ka ndurë. Dhe sa Allahu Xhele Xhelaluhu në të regon, po nuk e përmirësuat çështjen dhe konfliktin e mbrendshëm. Përmirësim i konfliktit të mbrendshëm. Nëse del konflikti i mbrendshëm, nëse në mesin e ju, në bashkimin e juj, nuk ka hajr, ta dish se atëherë dhe me thonë, arrin e çështja e humbjes dhe del era. A nuk është e vërteta? Sa na shikojmë çështjen e muslimanëve që sa janë duke u torturuar dhe duke u mbytur në Gaza. Të gjithë muslimanët heshtin apo? A fol dikush për muslimanët? Folim në përqoshe. Po ku ka arritur çështja e atyre tjerëve, të armiqve të muslimanëve? Janë të bashkuar kur është çështja kundër muslimanëve, cila do gjuhë, edhe nëse ndryshon gjuha e tyre, edhe nëse ndryshon kombi i tyre, të gjithë bashkohen me një fjalë kundër muslimanëve. Kurse muslimanët të përçarë, por deri sa është e kujshia jema që e ngucin së është problem, unë të shpëtoj. Nëse të ngucë kujshin tonë, nesër do të vinë rendi dhe të ty, zullumi nuk ndalët. Të huajt, armiqtë të islamit janë gjithëherë të bashkuar kundër islamit. Pse e gjejnë gjuhën e bashkimit? Pse ato janë të bashkuar kundër muslimanëve, kurse muslimanët për popullin e vetë, nuk janë gjendje të ambrojnë popullin e vetë. E veçanërisht arabët të cilët e sheh popullin e vetë, mirë po dëshira, e cilët është futur e epshim brenda, për shkak ruajtje së vendit, ruajtje së pozitës, a i nuk intereson edhe nëse njerës të vetë janë bytja turturon, si intereson hyqëfarët. Pse? Për arsye se dëshira e madhe e plaçkës. Allahu Xhele Xhelaluhu vëllezër, i ja këtu nga të regon se pse në porosit që na ta përmirësojmë konfliktin, i cili është konfliktin brendë shumës nesh. Tu bohen në arabët, tu bohen muslimant atje, si tja bëjmë halin fund nuk sën liviz as kush. A kursa i tjetrit aq shumë të ka cenzuru, sa që ti edhe nëse fol për muslimanët, të cilët janë duke u torturuar, dhe duke u mbytur, dhe duke u djegur, dhe duke u sulmuar, edhe nëse fol, Facebooki ta bllokon, TikToki atje ta bllokon, ai tjetri po fol me për rrjetet sociale, edhe nëse fol për to të bllokon, nëse ende në qytet tjetër, ndër në shtet tjetër, nuk të lënë edhe me fol. Ska me fol, ska me nxjerr, ska me postu. Pse janë të bashkuar kështu? Për arsye se neve na mungon që kjo përmirësimi konfliktit mes nesh. Uniteti na mungon. Edhe kjo me të vërtetë është edhe imshme. Se gjejmë te muslimanët këtë çështje. Pra tha Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimullahu vëllezër. Tha hadha at-tafriq الذي حصل من الأمة علماؤها ومشايخها وأمراؤها وكبراؤها كيو ndarje, kjo prishje, kjo përçarje që është arritur nga umeti islam
Hoxhallarët e udhëheqësat e saj të mëdhenjtë e saj të gjithë, të cilët janë shpërndarë dhe janë shpartalu dhe janë prishur, tha nuk është diç tjetër vetëm se huwa alladhi awjal awjaba tasallutul a'da'i alayha. Kjo është ajo e cila e ka obliguar triumfimin e armikut mbi këtë umet, mbi umetin islam. Përçarja e hoxhallarëve, përçarja e dietarëve, përçarja e udhëheqësave, e përgjegjësave, e njerëzve të mëdhenj, e muslimanëve mes veti, gjithë kjo bien shkak që të sulmon dhe të sundon një jo musliman. E thot këtë Sheikh Izami Tejmi rahimullah, në kohën kur ishte në fuqi islami, por vetëm se tatarët i patën sulmuar, tha kjo nuk ndodh vetëm se për shkak mëkateve dhe përçarjeve mes veti, prishjes së unitetit që një armik të triumfon dhe të sulmon dhe të torturon, e të sankcionon me gjitha sankcionimet. Ku është problemi? Duke filluar pite udhësia, duke filluar te hoxhallarët, të gjitha ata cilët prishmi me zveti. 10 vite njihesh me një vëlla, në fund shkon ndoshta me muaj dhe me vite, as nuk e hap telefonin që ti ta pytish për hallet e tij si musliman. E kjo është marrje, vëllezër. Allahu xhele xhelaluhu këtë porosi e le. Hoxha na filloi me këtë këshill që është e dhimbshme, ku tham se gjithherë ka shikuar ku është problematika që të fillon. Fjala Allahu xhele xhelaluhu duke filluar, përmirësoni unitetin e juaj, grindjen në mesin e juaj të mbrendshëm. Qëndron jashtë me një vëlla e don shumë dhe ke dash për hir të Allahu xhele xhelaluhu, po kur nuk pyet për të. Duke filluar pite vetja. Kolegë sa dush, hoxhallar sa dush, kur nuk interesohesh për hoxhallarët e tu me pyet apo me i vizitu apo me të interesu si hoxhallar si musliman. Ai tjetri si njerë me post, ai tjetri si me detyr, ai tjetri si me ingritur, as njëherë për një vlad vetin që e ke njoft, ke bashketu me ta, e ke pas kolegë, e ke pas nëzënës, e ke pas si shok tu tondin të cilën e ke dash dhe ke mësus bashku me ta, ndoshta, kur ishte më herët që s'kishte rrjete sociale, ti e thirrshe u mundosh e sesi me vizitu, me shku, me e pa, me arrit. Tash ka ardhë koha, ndoshta me muaj nuk ti intereson as që ke fol me ta. Të gjithë e shpresonim që të lehtësohet lidhja, që ti ta mbash lidhjen me farefisin tënd, me babën tënd, me nonën tënde, me akraballokun tënd, që ti me lidh, me pyet, me thirr, me fol, në fund erdhë koha, as për bab në intereson, as për nons në intereson, as për vlaz në intereson, as për shtopis në intereson, heq as për familje, as për kurnisen. Keni frikë Allahun, përmirësoni gjendjen e juaj. Shkaki këti problemi, i këti konflikti që është mes nesh o vëlezër, kjo na bën që na t'jemi në këtë gjendje. A jemi mirë? Nuk jemi mirë. As njëherë. Qka të shtynë deri në këto, kur të prishesh dhe kur të shpërndahesh dhe kur të përçohesh me vllavin tënd, cila është prezenca e saj? O dëshira që ti don të arrish dikun dhe nuk don të shohësh vllavin tënd që të arrin në atë pozitë, friga që mos të ta merr atë pozitë, dhe një ashtu pastaj lind urrejtja dhe lind hasedi, zilia. Pra të Allahu xhele xhelaluhu tha në Kur'an: "Wa min alladhina qalu inna nasara" أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء. فالله جل جلاله سايو بركات atyre të cilët thon jemi krishterë. Të krishterët, tha Allahu جل جلاله na morën beslidhje me to. Kur ato e harruan beslidhjen që e morën me Allahun جل جلاله, e harruan hisën e tyre, Allahu جل جلاله pastaj tha na فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء. Na nxitëm mes tyre, në mesin e tyre vendosëm hidhërim, urrejtje dhe armiqësi. Largosh rrugës Allahut, këshillave të Allahut xhele xhelalu, padyshim se do të na kap diçka në mesin tonë. Sikur që transmeton Imam Ahmedi dhe Imam Buhariu në Edebul Mufrad, me të cilën tha pejgamberi sallallahu alejhi wasallam një hadith kështu. Tha pejgamberi sallallahu alejhi wasallam: "El muslimu akhul muslim." Besimtari është vëllai besimtarit. La yadhlimuhu wa la yakhdhulu.
as i bën padrejtësi ati, as e nënshmon, as e pushtron ato. Por tha diçka më interesant, tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, walladhi nafsi biyadi. Pasha ati cili shpirti i mosh ndorën e ti, ma tawaddathnan. Nuk duhen dy veta, tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, edhe pastaj të arrin të ndohen ato dy veta të cilët janë ndarë për hir të Allahut xhelaluhu, illa bi dhanbin yuhdithuhuma ahaduhuma. Por vetëm se për shkak ndonjë mëkati, ndonjë gjunohi që ata e ka bën ndonjëni prej tyre, apo është duke e bërë ndonjëni prej tyre. Njerë që e vloj doshër e kjedo shumë. Dhe ma që i dënë mas shumë ti, ndodhë prishësh. Pse? E ame selim tha ndoshta për ndonjë mëkat që e bën me zveti, edhe ndodhë që të prishësh edhe ma që i dënë mas shumë ti. E kjo ndodhë vlezër. Parat nëse i kthehemi këshillave të Allahut xhelaluhu dhe të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe pastaj do të interesohesh për vllavin tënd, për atë tjetrin, për atë tjetrin. Asnjëherë nuk shkon mendja na si musliman që ta vizitosh një vllavin tënd që e don për hir të Allahut xhelaluhu. Një akrab Allah ke një tjetër, një tjetër, një tjetër. Parat pejgamberit sallallahu alajhi wasallam një ashtu hadithin që transmeton Imam Buhariu dhe Muslimi nga Abu Musa al-Ashari radhiyallahu anhu tha kështu: El mu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dhum ba'dhan. Tha besimtari për besimtarin, tha pejgamberi sallam, është sikur një ndërtesë e fortifikuar dhe i bashkoi gishtat kështu pejgamberi sallam. Nëse besimtari është kështu për besimtarin, për vllavin e vet tjetrin, sikur një ndërtesë e fortifikuar, që nëse ati i dhem diçka dhe ty të dhem, nëse ai e ka një problem dhe ti shqetësohesh për problemin e tij, dhe ti pastaj mundohesh që ati t'ja lehtësosh, kjo është gjendja që cilën neve na kërkohet që na ta përmirësojmë. Ajo, na si musliman, nëse një vllavit të ndindohë ti, gëzohesh dështimit ati. Dhe ndoshta i nxit dhe të tjerët për me sulmuar ato. E nësa i dështon dhe hum, ti gëzohesh me dështimin e ti. Kjo është, nuk është tjetër vetëm se zili, hased, armiqësi dhe urrejt, jo vlezër. Për të cilën, e ndjeku hoxha me njëherë, pasi që e filloj, me fjallën Allahun Gjellegjellu, me një herë o vlezër, e ceku dhe pastaj një hadith me të cilin unë mbështet në ta. Dhe tha kështu, wa min kaulihi sallallahu alaihi wasallam, pasi që e filloj me një herë ma jetin Allahut, tha të dytën do të afstartojmë, të prekim këtë temë, cilë është shumë rëndësishme dhe e veçantë shumë, që është shumë e veçantë dhe shumë rëndësore që na këtë ta përmirësojmë. Tha kini kujdes kështu hadithin që transmeton Imam Tirmidhiu nga Borej radhiyallahu anhu, i cili tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, iyakum wa su'a dhatil bayn fa innaha al haliqa. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, rujuni dhe kini kujdes armiqësisë dhe ajo e keqja e cila është në mesin e jush. Përmirësimi i unitetit është përmirësim që ta përmirësosh konfliktin dhe të ndryshosh raportet mes jush. Cila është ajo e cila e prish? E keqja e cila është në mesin e jush. E cila është ajo? Tha urrejtja dhe armiqësia. Urrejtja dhe armiqësia, nëse futet në mes, ta shkatërron unitetin, ta shkatërron bashkimin dhe dashurinë, ta prish komplet një ndërtesë të fortifikuar që duhet që të jenë muslimanët. Tha fa innaha al haliqa. Tha ajo është, ajo është sikur zhileti i cili i ruan flokut. Ajo është ruajtëse. Tha sikur zhileti që i ruan flokut, armiqësia, edhe hasedi dhe zilia ta ruan dinin dhe ta ruan fein. Pra një herë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, një ashtu një hadith tjetër nga Zubejr ibn Awami radhiyallahu anhu, tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, dabba ilaykum da'ul umami qablakum. Ju ka shkelur juve sëmundja e umeteve të cilët ishin më herët. Tha cila është el hasedu el bagdo, hasedi zilia dhe armiqësia dhe urrejtja. Fa innehë el halika, dhe me sëllëm tha ajo është ruajtëse. Tha nuk tham ruajtëse si ku zhileti që të runë flokë, tha po ruajtëse që të runë dinin dhe të runë fejë, të të zhvesh prej fejës, e mos të kish dërt pastaj, kur të shkysh që ti, të bashkohesh ndoshta, kur të thët dikush, e ki frikë Allahun që le gjelaluhu, bënja halal filonit, kështu drejtohu, përmirsohu, ti nuk të interesan asë këshilat e Allahut pastaj. Derisa arrinë u rejtja dhe inodin me zveti o vlezër,
sa që ti e urrejn dhe si person pastaj ato. Zilia dhe armiqësia është shumë e keqe, urrejtja është aq e keqe, sa që ti pastaj dhe vllavin ton që e ki, nga baba dhe nga nona ti e urrejn ato, i shpreson dështim dhe humbje. E kjo nuk është në regull për arsye se Allahu na porositi qysh, nëse jeni besimtar të vërtet, përmirësoni unitetin mes jush, përmirësoni marrëdhëniet e juaja, largoni konfliktin e mbrendshëm, se konflikti i mbrendshëm të nxerr erën dhe humb. Dhe më parat, pejgamberi s.a.s. më vlezër, çka bëri herën e parë kur shkoi në Medinë? E dini, apo? A i kujtohet dikuja? Herën e parë kur shkoj në Medinë pasi që ndërtoj xhamin, pejgamberi s.a.s. i vllazëroi dy fiset më të mëdhaja të cilët ishin në konflikt mes veti dhe në armiqësi. Dhe ato janë Ausi dhe Khazrijji, ensarët. Këto dy fiset të cilët përbëjnë ensarët, të cilët ja dhanë ndihmën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. O vëllezër, ky fis, siç transmeton Ibn Ishaqi, Ausi dhe Khazrijji tha kanë shkuar 120 vite duke e luftuar njëri tjetrin. Para mendoj. Dersa ka arrit luftimi i tyre, që mos ngel mu nga plesht i tyre, vetëm të rrit, pe këti fisi. E të donë Allahu Gjellë Gjellaluhu, që këtë fis të nderon dhe Allahu Gjellë Gjellaluhu, të aje bëdhuntin dhe begatin që ta shpëton nga kysh katërim i konfliktit me zveti dhe urejtjes dhe hasedit, deri ku, deri në vlazrim në islam. E për atë vlezër, për këto fisa Allahu Gjellë Gjellaluhu ka zbita jetë. Pejgamberi s.a.s. ndodhi që nga mirësia që Allahu Gjellë Gjellaluhu tha, fa asbahtum bi ni'metihi ikhwana, bashk për ensarët, për Ausin dhe Khazrijin, tha ju i një bërë me nimetin Allahu Gjellë dhe me dhutin e ti i një bërë vlezër, pasi që ketë në humbje, Allahu Gjellë Gjellaluhu pastaj ju bërë juve vlezër me zveti. Dhe se këto aqë shumë, nga armiqësia të cilët e patën deshti Allahu Gjellë Gjellaluhu që të vlazërohen. Mirë po, ai grupi treti cili dëshiron gjithherë, kur të çetë fort, ty me vllavin tënd, edhe me kojshin tënd, dhe me atë tjetër, dhe me musliman, dhe me vëllezërit e tu musliman, gjithherë dëshiron të të fut një prishje mbrendja. Edhe mundohet në secilën anë, ai që ka zili dhe hased, që të çef së bashku, gjithherë ka me fut një fitnë mbrenda që më uprish me zveti. Kurse muslimoni duhet të jetë shumë i vendisur dhe i zgjuar, o vëllezër, që mos të i hen këto fore të dikuja që dëshiron. E këto, parsi që arritën, parsi se armiqësia mbrenda është, ai gjahiljeti dhe ignorancat e njeriu mbrenda është, po çka e bën ato? Respektimi i urdhnave të Allahut dhe pejgamberit sallallahu alajhi wasallam e bën që të qetësohet edhe ta don vllavin e vet. Për atë, njëri nga jehudit, nga qifutët, i cili ishte Shes ibn Kajs, nga më të vjetrit e jehudive, që ai kur ishin të këto dy fiset kështu të bashkuar, që jehudit ishin disa fise në Medinë, o vlezër, si Beni Qurejdha, si Beni Nadir, i kini ndëgjuar në për historia, dhe hoxhallarët kanë treguar, këto ishin të cilët e mbanin fisin e Ausit, Beni Kajnuka, e mbanin fisin e Khazrejit, edhe ato i furnizonin dhe i nxitnin në armiqësi vazhdimisht që ato të vriten mes veti. Me vite, 120 vite të ketë luftim dhe armiqësi mes veti. Të vriten mes veti dhe ai gjithherë me ta bo qefin ty, a shek i vllavi jot? A, ky për ty tha kështu. E ti pasaj, kush është ai me më thonë mu? Edhe del dhe prishesh dhe kështu me radhë. E shejtani është këtu prezent. Dhe ky njeri i plak shumë, po kur ishin të këto fiset, kalon të dha prantyri, kur ishin të se duhen me zveti dhe janë vlazëruar në islam, që Allahu Gjellë Gjellë i kanë dëruar, e hanë të armiqësia ti, se si të fut zilin me zveti dhe të i prish. Edhe pas ta jo vlezër, e dërgon një herit kur ishe kështu, në një grup të Ausit dhe Khazrijit që ishin ullur kështu sikur që jemi mledhë në xhami, dhe ato duke bëseduar, dhe duke u knaqër me vlezrit e tyre, në islam i shef dhe e porosit një djalë të ri të jehudive. Dhe tha shkotem fisi i Ausit dhe Khazrijit të këto musliman që u kanë vlazruar shtu.
tha mundohu që të shoqërohesh në mes tyre dhe deri sa përkujtoju atyre ngjarjen e një ngjarje të luftës fundit ata para se me shku pejgamberin që kanë pas që kanë rrah shumë të mbytur për ty dy fiseve tha kujtoja u këtë rastin atyre dhe ky shkon duke u shoqëruar ngadalë duke u futur në muhabet dhe në bisedë me ta dhe fillon dhe tha kujtoja u disa poezi sa ato kur janë kapur në konflikt kanë recituar dhe poezi njëri tjetrit ta kupton duke u lidhëruar tha recitoi u disa poezi atyre. Sikur tash me thonë, a njëte filoni që farpostimi, por ty kishte bo. E, i ka diçka. Dhe ti pas taj me njëherë qohësh dhe armiqësohësh me të pse, qka kjo dasnë me mu. Ku është problemi jëtë, qka të kam bo, e kështu me radhë, këtu filon konflikti. Dhe i kur filoj tja u reciton disa poezi, të cilët ata i dishin përmendësh, dhe pas taj filoj, edhe këtu a i kori sukses që të fut ta dhes fitilin e fitness mes tyre. Duk e recituar poezit e inotit, duke filluar deri sa ngritën a adin se në filan kohën na kemi fitu, filan kohën të fisiu kështu ma shumë kemi mbyt, e kështu me rad, deri sa ngritën zërat me zveti, subhanallah, sa që këto të cilët kënë si vlezër musliman, deri sa prej, ausit dhe prej Hazrexhit, ngritën zërat njëri prej tyri, tha mos e na ja u kthejmë për sëri ma kërë se që kanë do dhe tërë. Edhe këtu linë shejtoni, këtu të nëzij. Edhe pastaj ato me njëherë thirën njëri tjetrit, këthyën e për shpjet e veta, u armatosën drejt në sofa në lutë, ta shohëmi edhe njëherë kush është. Por fatë keqë këto nëzisin shumë të muslimanët e tu. Qka i bënë, ose në veçan të populli jonë si shqiptarë, për shka këse, elhamdulillah, Allah i ka bëhë pak më të rima dhe më kokëfort, me njëherë nëzit vetë me vete mu hasmu dhe mu prishë. Gjithëherë shikoje kush është shkaku që ty të nëzit. Për atë pejgamberin kur e lajmërua vëllezër ke shumë rond që pas shpëtimit të vjen në rasti apet dy grupet e mëdha dy fiset dalën apet luftojnë mes veti tha del në disa transmetime del pejgamberi selam duke ngrej palltën e tij dhe duke i thirrur edhe shokut e tij nga muhaxhirët shpejt që ta ndalin këtë luftë këtë konflikt mes veti dhe ecën me safave të tyre e duke bërtit pejgamberi selam duke thonë Allah Allah tha ju do të armisoj, e bidavet il gjehilije, a pet tha këthyet në thirjet e ignorancës, unë e paska, e titri unë e paska, ke thosh gjehiljet është ignorancë, dhe unë duke qenë në mesin e jush, paramenua pejgamesa e selëm o vdhezër, në mes pejgamerin Allahot, a patin i mos marveshje, pse nuk shkuet dhe të pejgamerin Allahot mos qaru, pse nuk shkon të një hote, një djetar të një, mos qaru për këtë qështje, me pa me marë këshilla. Unë duke qenë mesin e ju shërritët pasi që Allahu Gjellë Gjellë hu juve, ju shpëtoj nga humbënera e zjarët të gjehenemit, që ishin armisime njën e tjetërin, ta shpër sëri të vjen në shkaku që ju të vini deri në momentin që të luftoj apet për sëri me zveti. Deri sa duke i këshiluar kështu për jamel sa sëllë më vlezër, me njëherë këto të cilët e kanë Allahu dhe të dërguar ti në zemër, edhe ju dridhen zemërt me këshilat Allahu dhe të pejgamberi sa sëllë ju ra zemra me njëherë dhe e kuptuan gabimin se shejtani ka futë në mesin e tyre dhe dikush donë që ta rreth të mpani dhe aj të mburët me prishin e muslimanve e pas të i tisundon për atë ato ilshun shpatat e tyre dhe u përqafuan me zveti duke filluar se cilit që të qanë nga gabimit të cilër ato e bënën e Allahu Gjellë Gjellë në huzbriti ajete kush dëshiron le t'i lexon ajete në suratul Ali Imran. Allahu Gjellë Gjellë tha kështu, dhe kjo ngeli si mësim për gjithë ne, o vëllezër. Tha, ja, ejuha alladhina amenu, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitab, yaruddukum ba'da imanikum, tha, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, tha, o ju që keni besuar, Allahu Gjellë Gjellë hu, tha, nëse ju i respektoni disa nga i thartë e librit, ishte për qëllim hapur të jahudit, të cilët nëzisin konfliktin, a i cilin zitë konfliktin, gjithëherë ato nga hasedi dhe mlefi o vlezër, që i futët janë të tilë që gjithëherë dëshirojnë që të ndisin konflikt mes muslimaneve që të i prishin dhe të i shojnë sa më të humbur, e Allahu Gjellë Gjellë luha e lakit mësim tha, nëse ju i respektoni, në një grup prej i tharve të librit, të cilët janë jahudit dhe krishterët, tha ato nuk dëshirojnë dish tjetër vetëm se t'ju kthejnë në kufër pasi që ketë musliman. Para me ndohë. Wa kejfe te këfurun,
وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله. Këshilla Allahu Gjellë Gjellalu, tha, e si bohi jo musliman, si boni kufër ju, pasi që ketë musliman, dhe duke qeni i dërguri Allah të mesin e jush, zgjidhje në cejko Allahu, tha, wa me i atasim bille, dhe ka dëhudi e ila sirati mustekim, e kushdo i cili kapet për Allahu Gjellë Gjellalu, për këshilla të Allah, dhe të dërguarit e ti, a ju shudhëzuan rrugën e sirati mustekim, dhe i porositi gjithë muslimanët e kini ndëgju kita e të shumë. Tha, ja, ejuha alladhina amanu, taqullaha haqqa tuqati, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. O ju që keni besuar, keni frikë Allahun Xhelel Xhelaluhu me frikje të vërtetë, ashtu si meriton Allahu me ju frikë. Gjithherë kur të mendosh keq për dikën, mendoj një herë frikë Allahu Xhelel Xhelaluhu. Tha, mos vdisni vetë se si musliman. Zgjidhjen tjetër, tha, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraku. Kjo është esenca dhe baza që në çdo musliman duhet që na ta mbajmë këtë jetë në sytë të ballit tonë. Allahu xhelaluhu tha, kapuni për litarin e Allahut xhelaluhu dhe mos u përçani, mos u shpërndani. E pastaj ja u ceku mirësinë këtyre dy fisëve. Tha, wa dhkuru ni'matallahi aleikum idh kuntum a'da'an fa alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'mati ikhwana. Por kujtoni begatinë Allahu xhelaluhu që ja udhuroi juve. Që ju ishi jo musliman, ishi shumë keq. Kur ishi ju jo musliman dhe armiq me zveti, me nimetin dhe begatin Allahu të bëtë vlezër me zveti. Vetëm Allahu që në gjithë është ai cili ta bashkon shpirtin dhe zemrën. Surë të Enfal, Allahu që në gjithë është tha, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, wa alafa bayna qulubikum. Ai është Allahu i cili ja u ka bashkuar zemrën. Kush ti bashkon zemrën? Allahu që në gjithë është. Ti habitesh se si mundet që disa musliman të bashkohen, t'ja falë bëna, si mundet? Allahu Gjellë Gjellalu është ai cili e zbut zemrën dhe të bashkon ma tjetërin, ma tjetërin, ma tjetërin. Se ki as të gjakut, nuk e nje, vetëm xhamati xhamis e donë për hirtë Allahu Gjellë Gjellalu. Kusht të bashkoj zemrën? Allahu Gjellë Gjellalu, a tjetërin se nje hiq, një musliman e takon rrug, e donë për hirtë Allahu, kusht të bashkoj zemrën? Allahu tha, lau enfaqta ma fil ardi gjemian, ma ellefta bejne kulubim, walakin Allah ellefa bejne hum. Tha Allahu Gjellegjau pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sikur ta kishe shpenzuar çka ka në tokë, për të i bashkuar dy zemra, kur nuk do të kishe mundësi? Allahu është ai i cili ka bashkuar, ka lidh zemrat e musliman. Pra t'ja u kujton këtyre se, Allahu Gjellegjau pasi që ju edha kitë mirësi, dhe ishi armisht të njëni tjetërit, tha Allahu Gjellegjau ju bëri juve vlezër, wa kuntum ala shafa hufratin min an-nar fa anqadhakum minha. Ishin në buzën e humbnerës së zjarrit xhehenemit që të vinin ngrop. Allahu xhele xhelaluhu ju shpëtoi nga ajo humbnerr. Këto janë argumentet që Allahu xhele xhelaluhu na sqaron në vëllezër. Pra kjo ishte këshilla e dytë me të cilën u argumentua vëllezër hoxha këtu, se më duket se e zgatum. Inshallah pra do të vazhdojmë me këtë përkujtesë me të cilën e la hoxha, pra duke filluar mbani amend ishte fjala e Allahu Gjellë Gjellalu e para, fettekullahe waslihu dhe të bejnikum. Kini kujdes për mirësoni unitetin e juaj, për mirësoni agendin e juaj, largoje konfliktin mes jush, prishjen e unitetit e cila është shkak që të humbë era. E dyta tha, rujuni, hadithi për Muhammed sallam, rujuni ajo e cila ta ruan dinin dhe ta ruan fejn. Ajo është armiqësia edhe urrejtja në mes veti. Allahu në lusmi që Allahu Gjellë Gjellaluhu ta largon nga mesi i jon armiqsin. E lusim Allahu Gjellë Gjellaluhu që Allahu Dhul Gjellaluhu urrejtja nga zemrat e muslimanve Allahu Gjellë Gjellaluhu ta largon. E për deri sa të duhemi na, inshallah do të kormi sukses në gjitha vendet tona edhe do të përmirsohen familjet e tona, do të përmirësohet dhe fshati jonë dhe qyteti jonë dhe shtetet e muslimanëve. Kështu me radhë lusim Allahun Xhelel Xhelaluhu që Allahu ta përmirëson gjendjen tonë. Allahu fenë e tij na dashuron, e Allahu Xhelel Xhelaluhu krenari të këtij ummeti, Allahu Xhelel Xhelaluhu të dhuron, e inshallah do të vazhdojmë në dersin e ardhshëm. E shihni o vëllezër se me të vërtet i ka prekur do tema me të cilët subhanallahu na i godet zemrat tona. Që muslimanët vazhdimisht kemi nevojë që na të këshillohemi me këto këshilla. E cila është ajo e cila është bazë që e ruen përmirësimin e unitetit? Me çka e ruen mos prishjen mes veti dhe mes vëllezërve?
vazhdo në hoxha që të i cekin, në shëllat, do të njoftohemi me atë e cila e ruan dhe qka është më kryesoria e asaj që në ruan. Inshallah në dersin e arshëm, wa kulu qavli hadha, wa astaghfirullaha li wa lakum, wa alhamdulillahi rabbil alamin.